Të nderuar televizikues, përshëndetje. Unë jam Flutura Kasa dhe do të jemi bashkë në edicionin qendror të lajmeve këtu në Drita Televizion. Njohim me zhvillimet e ditës. Prokuria e posaçme publikoi zyrtarisht shkeljet e pretenduara të ish-kryeministrit Sali Berisha në procesin e privatizimit të kompleksit sportiv Partizani pas më shumë se 3 viteve hetime. SPAK thotë se kanë ngritur dyshime të arsyeshme të bazuara në prova se Sali Berisha në cilësinë e kryeministrit ka ndërmarr veprime konkrete për të favorizuar dhëndrin e tij, Aman Bërmaltezi, i cili ka përfituar në mënyrë të pajlishme 4.5 milion euro. Sali Berisha ka ndikuar me ndryshime të akteve ligjore dhe ka ushtruar presion në dhënien e urdhrave në mënyrë që dhëndri i tij, Aman Bërmaltezi, të përfitojë nga privatizimi i shklubit Partizani. Kjo është akuza që pretendon SPAK për ish-kryeministrin ndaj të cilit është caktuar masa detyrim paraqitje. Sali Berisha në cilësinë e tij si kryeminister ka kryer veprime konkrete dhe aktive në miratime ligjesh apo aktesh nënligjore me qëllim përshtatjen e tyre sipas nevojave që paraqiteshin për 5 familjet e njohura pronare ku fituesi drejt për drejt ndër të tjerë rezulton të ishte bashkëshorti i vajzës së tij, shtetasi Aman Bërmaltezi. SPAK e akuzon Sali Berishën dhe se ka ushtruar presion me qëllim favorizimi në dhëndrit të tij. Nga ana e shtetasit Sali Berisha janë kryer veprime aktive për kryerjen e kontrolleve administrative me qëllim ushtrim të presionit dhe dhënien e urdhrave konkret për konkludimin e procedurave të privatizimit në favor ndër të tjerat edhe të shtetasit Aman Bërmaltezi, bashkëshorti i vajzës së tij. Si provë për të vërtetuar akuzat ndaj ish-kryeministrit, prokuria e posaçme rëndit dhe ngjarjet që pasuan veprimet e ndërmarra nga ana e ish-kreut të qeverisë. Privatizimi i terreneve dhe objekteve sportive me qëllimin e vetëm për të shtënë dorë, ndryshuar destinacionin dhe përdorur për përfitime materiale nga shtetasi Aman Bërmaltezi, ndryshimet e kryera në lidhje me destinacionin e zonave nga sportive në të banimit, gjë që ka çuar në kryerje ndërtimesh nga të cilat ka përfituar drejt për drejt shtetasi Aman Bërmaltezi. Nga hetimet e SPAK rezulton se nga veprimet e vjerrit të tij, Aman Bërmaltezi në bashkëpunim me Fatmir Bektashin ka përfituar 5.4 milion euro. Të gjitha përfitimet monetare që ka marrë shtetasi Aman Bërmaltezi në cilësinë investitorit nga shoqëria Homeplan SHPK pa investuar tek jo i fundit përfitime të marra para se të deklarohej si bashkortak në këtë shoqëri. Fitimet e akumuluara ndër vitet të kësaj shoqërie, si dhe ato të shpërndara në vijim pas vitit 2018, të llogaritura në total në shumën e 672 milion lek ose 5.420.000 euro. Përpasoj, prokuria e posaçme ka caktuar masën sekuestro për 16 pasuri, 6 llogari bankare, si dhe në vlerën fillestare të kapitalit për 3 kompani të Aman Bërmaltezit. Ndërkohë, për biznesmenin Fatmir Bektashi, prokuria ka dhënë masën e sigurisë detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore dhe ndalimi daljes jashtë shtetit për akuzat korrupsion aktiv të kryer në bashkëpunim dhe pastrim parash. Ish-kryeministri Sali Berisha gjatë konferencës për media në Selim Blu deklaroi mbrëm se asnjë veprim politik i Edi Ramës që përdor prokurorin nuk do të ndalë aksionin e nisur nga opozita. Berisha thekson se këto veprime të kryeministrit vetëm sa e kanë motivuar më shumë opozitën dhe shqiptarët opozitar. Çështje kundër meje për të vendosur diktaturën, kështu e ka komentuar ish-kryeministri Berisha arrestimin e dhëndrit dhe urdhrin për paraqitje ndaj tij. Në një dalje urgjente para mediave mbrëmjen e së shtunës, Berisha ka këmbgulur se vendimi për arrestimin e Maltezit dhe akuzat ndaj tij vijnë pas së bashkimit të opozitës dhe kërkesës për komision hetimor që ka në qendër Edi Ramën. Dhe pas fillimit të lëvizjes opozitare pa kthim dje në parlamentin e Shqipëris, a ju urdhroj prokuror të ti mercenar të denancuar publikisht në këtë sal për fshehje dokumentash, për manipulim dosjesh, për bashkëpunim me krimin dhe bandat, për të lëshuar urdhër në kundërshtim me kushtetutën, nenin 73 saj, i cili përcakton se liria e deputetit në çdo formë lëvizje nuk mund të cenohet pa miratimin e parlamentit.
Berisha akuzoi kryeministrin si dirigentin e vetëm të këtij procesi dhe tha se Jamambrë Maltezi është arrestuar pa u marrë kurrë në pyetje nga SPAK. Dhënri është ndaluar sot në aeroport tek priste të shoqen që kthehen nga jashtë. Ndalohet pa u marrë kurrë në jetën e tij në pyetje për asnjë problem në asnjë prokuror, asnjë gjykatës i vendit. Lidhur me këto akuza, deklaroj që në krye, se janë absolutisht pa asnjë bazë dhe sulme të ulta, të mirëfillta politike të Edi Ramës dhe jo vetëm atij. Dy punonjës të policisë së shtetit mbërritën mbrëmjen e së shtunës në Selim Blu për t'i komunikuar ish kryeministrit Sali Berisha masën e sigurisë dhe vendimin për bllokimin e pasaportës. Berisha, teksa dori nga Selia Blu, në një prononcim për gazetarët theksoi se nuk i takoi oficerët e policisë, pasi masa ndaj tij është antikushtetuese. Ai theksoi se prokuroria duhet më parë t'i dërgohet parlamentit për të marrë marrjen e autorizimit. Dy punonjës të policisë së shtetit mbërritën mbrëmjen e së shtunës në Selim Blu për t'i komunikuar ish kryeministrit Sali Berisha masën e sigurisë dhe vendimin për bllokimin e pasaportës. Drejtori të hetimit ekonomiko-financiar Gent Ndoi bashkë me një tjetër zyrtar të policisë i është dashur të presin mes mbështetësve të Berishës derisa janë lejuar të ngjiten në zyrën e tij për t'i komunikuar masën dhe ndalimin e tij për t'ulltuar. Pas më shumë se një orë ata u larguan. Vet Berisha tha se nuk pati asnjë kontakt me punonjësit e policisë duke cituar kushtetutën. Ish kryeministri tha se deputetët e kuvendit nuk mund t'i kufizoj asnjë lloj lirie pa marrë më parë autorizimin e parlamentit. Kishte dërguar siç e pat vet oficer të lartë. Dhe ç'është vërteta mund të them jo nga prokuroria, por nga drejtori i krimit ekonomik e tjerë, që s'mund vinin kur, por të shtruar në mercenar, mund bëjnë çfarë urdhrojnë. Kishte dërguar këtu, unë nuk i takova, ata unë si takova, fare, por unë nuk mund pranoj shkelmim të kushtetutës, pse do Edi Ramas, mund pranoj. Po ti takoja, do thoja, që e Edi Ramas ta zjej qaj. Ka një neni 73.2, që qarëson në mënyrë të kristalt çdo veprim, pra deputeti nuk mund të t'i kufizohet liria në asnjë lloj forme pa vendim parlamenti. Gjatë largimit nga zyra, Sali Berisha tha se gjithçka ndodhi ishte një turp i kryeministrit Edi Rama dhe i quaj ti mercenar efektivët që u paraqitën në selinë e tij. Fakti që në selinë e Partisë Demokratike kishin ardhur zyrtar të lartë nga krimi ekonomik dhe jo nga prokuroria për Berishën tregon se Rama është në panik. Ky ishte një akt i turpshëm i Edi Ramës, i cili i urdhron si mercenar të shkelmojnë kushtetutën. Në vitin 2012, unë kam quar ligjin që të mos ekzistojnë asnjë nga këto. Po kundërshtari më i egër i atij ligji ishte Edi Rama. Ai tani, në panik të tmerrshëm, ka panik se e din që lvizja dhe betejë është pa kthim. Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka reaguar një ditë pasi në media u raportua se SPAK ngriti akuza ndaj ish kryeministrit Sali Berisha dhe caktoi masën e sigurisë detyrim paraqitje. Me anë të një statusi në rrjetet sociale, Meta thotë se ky vendim është antikushtetues dhe i palishëm. Drejtësia me regji ka ndërmarrë veprimet e saj antikushtetuese dhe të palishme ndaj kryetarit Partisë Demokratike profesor doktor Sali Berisha me urdhër politik të Edi Ramës. Këto veprime që kanë shkelur me këmbë dhe parlamentin e Shqipërisë, kërkojnë shmangjen e vëmendjes nga korrupsioni dhe përgjegjësitë shumë të rënda personale të Edi Ramës në aferën e inceneratorëve dhe mjaft afera të tjera e qindra milionashe. Qëllimi politik i vetëm është shantazhi dhe intimidimi i opozitës, e cila po denoncon me këmbgulje të vërtetat shumë të hidhura të korrupsionit mafios të qeverisë, thuhet në reagimin e kreut të Partisë së Lirisë Ilir Meta.
Do të ecim me të tjera zhvillime në ditën e dytë të vizitës në Kalabri. Presidenti Bajram Begaj u takua me arbëreshët në provincën e Kozencës. Begaj kërkoi që të trashëgohet misia e arbëreshëve me atdheun e tyre, ndërsa theksoi se ruajtja e traditave arbëreshe do të ketë edhe mbështetjen e institucioneve shqiptare. Në ditën e dytë të qëndrimit në Kalabri, presidenti Bajram Begaj zhvilloi vizit në qytetin e provincës së Kozencës, Kuprit, nga komuniteti arbëresh dhe autoritetet vendore, të cilët i uruan mirëseardhjen. Në fjalën e tij, kreu i shtetit shqiptar falënderoi arbëreshët për ruajtjen e traditave, ndërsa ftoi artistët arbëresh të bëjnë pjesë e festivaleve që organizojnë në Shqipëri, duke ofruar mbështetjen e tij dhe të institucioneve shqiptare. Misia jonë është misi e cila e ka rënë shumë tërë. Detyra jonë është ta zhvillojmë këtë misi, ta promovojmë dhe ta trashëgojmë. Janë shumë i lumtur që ju organizoni festivalin ndërkombëtare për ballet dhe këngën arbëreshe. Ju siguroj se edhe në Shqipëri ka programe të tilla të cilat do të bëjnë të mundur që edhe ju ta praktikoni veten atje në avion tuaj. Ju siguroj se do të keni mbështetjen time gjithmonë. Vi garantisë të arbëreshe në institucionet shqiptare. Për të arritur të që është bërë 600 vjet, për ta trashëguar për gjatë gjithë kohës. Ju përgëzoj dhe ju uroj jashtëzakonisht shumë që ta vazhdoni këtë traditë, të ruani gjuhën, të ruani veshin, të ruani këngën. Presidenti zhvilloi dhe një vizitë në Raj Kalabria, një institucion mediatik që mbron të drejtat e pakicave etnogjysore. Në ceremoni ishte i pranishëm drejtori i Raj Kalabria dhe prefekti i Kozencës. Gjatë fjalës së tij, presidenti Begaj përmendi lidhjet e hershme të shqiptarëve me Rajin gjatë izolimit komunist. Ai shprehu mirënjohje për angazhimin dhe kontributin e Raj Kalabria në promovimin e gjuhës, kulturës dhe traditave arbëreshe. Teatri i Universiteteve të Arteve rihapi dyert pas restaurimit të sallës së shfaqjeve. I pranishëm në ceremoni ishte edhe kryeministri i vendit Edi Rama, që e quajti përmbushje të amanetit. Restaurimi i sallës së shfaqjeve të Arteve u bë në bashkëpunim me specialistë nga Universiteti i Firenzës, duke lënë të paprekur në këtë mënyrë projektin fillestar. Sala e teatrit në Universitetin e Arteve është rikthyer për publikun pas rikonstruksionit të saj. Performanca e saj u ndoqë edhe nga kryeministri Edi Rama, dikur ishte student dhe më pas pedagog në Akademinë e Arteve. Në fjalën e tij, Rama theksoi se për rikonstruksionin e saj u bë dhe një kërkim për të ruajtur identitetin. Nuk është një sallë re, nuk është as një sallë vjetër e zakonshme që është rikonstruktuar, po është një monument kulture për cilin është dashur të bëhet një qëmtim shumë i imët në arkiva dhe pastaj është dashur të bëhet një punë shumë e kujdesshme për ta rikthyer në të gjithë për masën e vetë ashtu si duhet. Rama ka vlerësuar kontributin e dhënë ndër vite duke sjell artistë që janë ngritur në majën e artit ndërkombëtar. Të drejtë për drejtë, amaneti i historisë së kësaj salle, por par pak më ndryshe. Jo si një histori që ka përfunduar, por si një histori që vazhdon, edhe jo si një histori emrash, por si historia e një hapësire që ka qënë qysh në kryet herës, hapësira e pasionit, hapësira e ëndrave, hapësira e dëshirave të patregushme për nga forca e tyre, hapësira e takimeve mes atyre që e zotronin skenën dhe atyre që ëndronin të zotronin skenën. Rama shtoi se salla e ri plotëson dhe një nevojë të shumë e shumë viteve. Rithemelimi ka denoncuar ditën e sotme se Mehmet Hasalami, drejtori i drejtorisë së programeve të zhvillimit në minjera dhe industri në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë, po përdor pozitën e tij për të përfituar në kompaninë e tij. Partia Demokratike ka denoncuar këtë të premte drejtorin e drejtorisë së programit të zhvillimit të industrisë dhe energjisë në Ministrinë e Infrastrukturës, Mehmet Hasalami, që si pasaj ka përfituar 4.6 miliard lek tendera publik me kompaninë që zotron po vetë. Ai rezulton pronar me 100% kapitalit në shoqërinë tregtare Institutit Dekliada dhe në periudhën 2019-2023, gjatë të cilës ka përfituar 4.6 miliard lek të vjetra nga institucione shtetërore. Ndërto, përmendim, Bashkit, Tiran, Gramsh, Balsh, Kamës, Vlorë, Sarandë, Koplik, Shkodër, Matë.
Zëdhënësja e Departamentit Antikorrupsion në Partinë Demokratike Gent Evangjeli ka denoncuar firmën e drejtorit Asal Hami, e cila ka fituar dhe statusin e koncensionarit. Përveç këtyra, e njëta kompani e Hasalamit rezulton koncensionare në të paktën këto dy koncensione. Ndërtimi i hidrocentraleve Borje, Oresh, Cernalev, Cernalev 1, kjo kontrat është lidhur në vitin 2009 ndërmjet aso kohë Ministrisë të Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës dhe koncensionarit përbër edhe nga shoqëria Hidroalbania SHPK. Si pas Partisë Demokratike, kompania e Asal Hamit rezulton po ashtu projektuese ose hartuese raportesh për vlerësim paraprak apo të thedhuara të ndikimit të mjedisit në të paktën 18 projekte infrastrukturore që lidhen me energjin duke qenë në konflikt të pastër interesi me detyrën që mban. Partia Demokratike ka denoncuar ditën e sotme se dy aksioner të kompanisë Geogenics BV, Miliard Lopa dhe Albert Presezi kërkojnë që të sjellin në Shqipëri 100 milion euro me burimet paqarta për të investuar në inceneratorin e Tiranës, të falimentuar tashmë. Për këtë, Partia Demokratike kërkon dalimin e menjëhershëm të financimit të këtij projekti korruptiv me financa të dyshimta. Në kryetari i Këshillit Bashkiak në Partinë Demokratike Dorian Teliti është rikthyer denoncimit të dieshëm të kreut Partisë Demokratike Sali Berisha mbi takimin e Miliat Lopës dhe Alberto Prezecit, të cilësuar si sekser të Erjon Veliaj tek hynin e agjensinë pasurive të sekuestruara. Në një deklaratë për mediat, Teliti thotë se si aksioner të kompanisë Geogenics BV, ata kërkojnë që të sjellin në Shqipëri 100 milion euro me burimet paqarta për të investuar në inceneratorin e falimentuar të Tiranës. Si aksioner të kompanisë Geogenics BV, ata kërkojnë që të sjellin në Shqipëri 100 milion euro me burime të paqarta për të investuar në inceneratorin e falimentuar të Tiranës. Për kujtesë të publikut, Lopa dhe Prezeci janë denoncuar nga Gabriele Torone, ortaku i këtij fundit si bashkëpunëtor të Erjon Veliajt dhe të lidhur me Iranin. Partia Demokratike që në fillim i ka mësuar faktit se inceneratori i Tiranës është kërkuar, firmosur dhe vjel nga vetë Erjon Veliaj, pasi kanë zhvilluar disa mbledhje në Milano, Zvicër dhe Vjenë. Në këto takime, është dakordsuar me Mirel Mërtirin që kompania Franco Tosi Mekanika dhe Ikare Holding SA do të sigurojnë 100 milion euro dhe në këmbim do të përfitojnë 25 milion euro bonus. Më pas, këto aksione do ja kthejmë përsëri në përmjet një personit të besuar Mërtirit. Kërkesa e Partisë Demokratike është e qartë. Dalimi i menjëhershëm i këtij financimi të këtij projekti korruptiv me financa të dyshimta nga të njëjtat duar që kanë firmosur fap e fap dhe kanë gatuar vjedhjen e parë, duke prodhuar një vepër penale për të cilën janë dënuar aktor dytësor. Për këtë, Partia Demokratike kërkon dalimin e menjëhershëm të financimit të këtij projekti korruptiv me financa të dyshimta. Në ambientet e spitalit të Kavajës, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale organizoi ekzaminimet për kancerin e gjirit në kuadër të ditës botërore. Drejtoresha e spitalit Kavaj tha për Drita Televizion se disa nga rastet mund të trajtohen edhe në spitalin e qytetit, ndërsa mjekja onkologe u shpreh se ndërgjegjësimi është rritur ndjeshëm. 21 tetorë shënon ditën kombëtare të kancerit të gjirit. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale për të dytin vit radhazi sjelli në qytetin e Kavajës mamografinë e lëvizshme për t'u ardhur në ndihmë të gjitha zonjave të qytetit për të bërë ekzaminimet e nevojshme. I gjithë organizimi u zhvillua në spitalin e qytetit në kujdesin e drejtoreshës zonja Sonila Peza. Në praninë e mjekëve onkolog të gjitha zonjat kryen kontrollet për katse. Në një prononcim për Drita Televizion, drejtoresha e spitalit të Kavajës zonja Sonila Peza shpjegoi të gjithë qëllimin e këtij aktiviteti. Kausa për cilën jemi mbledhur sot është patjetër tetori roz, muaji i ndërgjegjësimit të luftës së kancerit të gjirit. Dhe ne jemi mbledhur sot për të shtuar nevojën për mbështetje ndaj këtij sensibilizimi, diagnostikimit të hershëm, evidentimit të kësaj sëmundjeje, patjetër dhe kujdesit paliativ që ne duhet të kemi ndaj kësaj sëmundje. Është një aktivitet që zhvillohet pothuajse çdo vit në mbar botën dhe ka si qëllim teqimin e informacionit tek çdo grua, nën, vajzë, të cilat duhet ta marrin mesazhin e drejtë për drejtë, të kujdesen për veten e tyre, të diagnostikohen sa më
në një fazë sa më të hershme, pasi depistimi i hershëm i kësaj sëmundje, diagnostikimi i kësaj sëmundje, patjetër shpëton jetë. Kështu që i ftoj të gjithë nënat, gratë dhe vajzat të diagnostikohen. E pyetur se si vijohet me procedimin dhe trajtimin një rasti pas identifikimit, zonja Peza tha. Patjetër, pranë spitalit ton është edhe departamenti i onkologjisë. Mjekja onkologe do të trajtojë të gjitha rastet të cilat kanë nevojë për një kujdes më të specializuar. Patjetër që në varësi të çdo pacienti, në varësi të rasteve, patjetër që mund t'i referojmë edhe pranë spitaleve më të mëdhaja ose terciare. Ndërkohë mjekja onkologe Alketa Curri tha se në krahasim me vitet e tjera është rritur ndërgjegjësimi ndaj kancerit të gjirit, sidomos në zonat rurale, ndërsa theksoi se nga rastet e ekzaminuara sot asnjë rast nuk u diagnostifikua me kancer gjire. Kënaqësi shumë e madhe që sot unë kam gjetur shumë gra me rezultate pozitive dhe shoh një ndërgjegjësim shumë më të lartë se sa vitet e tjera, sidomos në zonat që ju përmeni rurale. Por do t'i ftoja të gjitha dhe zonat urbane të jenë prezente jo vetëm në tetor. Gra jemi në çdo ditë të vitit dhe sensibilizimi duhet të jetë çdo ditë. Të diagnostikuar me kancer jo, me patologji të tjera të gjirit po. Mjekja onkologe tha se pavarësisht se nga kanceri i gjirit mund të preket çdo grup mosh, statistikat kombëtare dhe ndërkombëtare tregojnë se grup moshat më të rrezikuara janë 50 deri në 55 vjeç. Ndrojmë temë të informacioneve tona, 16 persona janë arrestuar dhe janë vënë pranga për kontraband ilaçesh. Pas hetimeve disa mujore, prokuroria ka lëshuar masa arrestin dhe i tyre duke i vënë në akuzë, ndërkohë që i gjithë shkemat është zbardhur në staj të përgjimeve dhe blerjeve gjithashtu të stimuluara nga agentët në teren. 16 persona u arrestuan nga një hetim i prokurisë së Tiranës për kontraband ilaçesh, të cilat i fusin në Shqipëri nga vende të tjera ilegalisht dhe i shisnin me çmime më të larta, ndërkohë që e gjithë skema është zbardhur në sajt të përgjimeve nga porositësi në WhatsApp tek dorëzimi në përfurnizues, të cilët më pas i shpërndanin nëpër farmaci sipas porosive dhe kushiteshin me çmime të larta. Për të dokumentuar veprimtarinë kriminale, prokuroria e Tiranës vuri në përgjim fillimisht Deviz Beqirin, për të cilin kishte disa informacione operative se merrej me kontraband ilaçesh. Në komunikimet e tij në WhatsApp u konfirmua kontrabanda me disa persona të tjerë. Pas tyre agentët zbarkuan vetë në terren dhe bën blerje të stimuluara në disa zona të Tiranës dhe qytetet e tjera ku shiteshin këto ilaçe. Në pranga kanë rënë Deviz Beqiri, Gentian Beqiri, Erion Bajramaj, Din Thaqi, Ermal Merdani, Lorin Bregovina, Almet Hoxha, Elton Qorri, Albi Dyrmishi, Florian Muçogalli, Saimir Dervishi, Admir Hoxha, Gëzim Hoxha, Artur Spaho, Tomor Mustafaj dhe Albert Bakaj. Gjatë kontrolleve të ushtruara në banesa dhe farmaci në Tiranë, Elbasan, Fije, Revlorë, policia sekuestroi medikamente të shumta pa pull fiskale nga Agjencia Kombëtare e Barnave. Vlera e këtyre medikamenteve shkonte deri në 50.000 euro. Hetimet e kryera nga prokuroria konsistojnë në blerjet e stimuluara dhe vëzhgimet e kryera në terren nga agjentët. Veprimet hetimore treguan se ilaçet sidheshin ilegalisht nga Greqia, Italia dhe Kosova dhe më pas depozitoheshin në magazina apo banesat e personave të përfshirë, duke u hedhur më pas në treg. Policia dhe prokuroria e Tiranës thotë se vlera e shitjes së tyre në treg ishin shumë të larta se vlera reale e medikamenteve, të cilat kishin një pull fiskale nga Agjencia Kombëtare e Barnave dhe pajisjeve mjekësore. Një ditë pasi 57 vjeçaria Merushe Gjuzi humbi jetën pasi u vet holl nga furgoni me cilën po ulëtonte në aksin Peqin Elbasan, policia ka arrestuar bashkëshortin e saj. Dyshohet se 57 vjeçaria i dha fund jetës si pasojë shereve të vazhdueshme në familje me bashkëshortin e saj Mahmud Gjuzi. Arrestohet bashkëshorti Merushe Gjuzit, e cila një ditë më parë humbi jetën duke u vethedhur nga furgoni i linjës Peqin Elbasan. Dyshohet se 57 vjeçaria i dha fund jetës si pasojë shereve të vazhdueshme në familje me bashkëshortin e saj Mahmud Gjuzi. Shoqja e viktimës ka dëshmuar se 57 vjeçaria kishte debatuar me bashkëshortin dhe pas sherrit mund të ketë ndërmarr aktin e rënd. Merushe Gjuzi ishte ulur në vendin e pasëm dhe krejt papritur hapi derën e furgonit dhe u holl. Ndonë se të gjithë pasagjerët zbritën për t'i dhënë ndihmën e shpejtë, përplasja ka qenë fatale. Ai akuzohet për dhunë në familje dhe shkaktimi vetvrasjes. Dyshohet se burri ka shkaktuar dhunë psikologjike gruas së tij dhe ka qenë arsye që Merushja në kushte psikologjike të rënduara vendosi të vethidhej nga furgoni i linjës Peqin Elbasan mesditën e së premtes.
nëpërmjet dhunës psikologjike të ushtruar ndaj bashkëshortes së tij, 68 vjeçari dyshohet se ka ndikuar te gjendja e rënduar psikologjike e shtetases MG, e cila në kushte është vetë hedhur nga furgoni, thuhet më tej në njoftimin e policisë. Autorët e plagosjes së 16 vjeçarit në Kamës do të qëndrojnë në burg. Gjykata e Tiranës ka dhënë sot arrest në burg për Armir Hysaj dhe Gjorgj Shuni. Ky fundit ka qelluar me Kalashnikov të miturin, ndërsa është ndihmuar nga shoku i tij për t'u arratisur, por arratia e tyre nuk zgjati as 48 orë. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg Armir Hasaj dhe Gjorgj Shunin, të cilët akuzojnë si autorët e plagosjes së 16 vjeçarit në Kamës, të rritu arrestuan ditën e djeshme. Ata mbajtën të njëjtin qëndrim që u than hetuesve më herët edhe para togave të zeza, duke thënë se shkaku i sherrit mes tyre ishte ngacmimi të dashurës. Hasaj dhe Shuni saksuan para gjykatës se 16 vjeçari kishte ngacmuar të dashurën e Shunit, i cili kishte rolin e ndihmësit për t'u arratisur, ndërsa Armir Hasaj qelloi me një plumb të miturin. Ata i treguan policisë vendin se ku kanë fshehur Kalashnikovin që u përdor në ngjarje, por blut akoma nuk e kanë gjetur. Policia ende nuk e ka të qartë se ku e kanë gjetur Kalashnikovin. Më herët mes tyre nuk ka pasur konflikte, por debati për ngacmimin e të dashurës ka sjell të gjithë ngjarjen në rënd. Do të njihemi me parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një moti i paqëndrueshëm. E diet e vranësira kalimtare të shoqëruara me rreshtje shiu që do të jenë të pranishme në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 11 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 25 gradë Celsius. Era do të fryme një shpejtësi mesatare e 1-7 metër për sekondë drejtimin juglindor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 vall. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 17 deri në 24 gradë Celsius. Kukës 11 deri në 18 gradë. Peshkopi 14 deri në 20 gradë. Tiranë 18 deri në 24 gradë. Durrës 20 deri në 22 gradë Celsius. Kavaj 21 deri në 22 gradë. Elbasan 19 deri në 25 gradë. Berat 18 deri në 24 gradë. Korçë 11 deri në 19 gradë. Vlorë 20 deri në 23 gradë. Gjirokastër 15 deri në 22 gradë. Sarandë 18 deri në 21 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një moti i qëndrueshëm, me dje dhe vranësira kalimtare që do të jenë pranishme në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 11 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 23 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-3 metër për sekondë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovic 12 deri në 21 gradë Celsius. Podujev 11 deri në 21 gradë. Skënderaj 11 deri në 21 gradë. Pej 14 deri në 20 gradë Celsius. Prishtinë 11 deri në 21 gradë. Gjakov 11 deri në 23 gradë. Malishev 14 deri në 21 gradë. Gjilan 13 deri në 21 gradë. Ferizaj 12 deri në 22 gradë. Kaçanik 12 deri në 20 gradë. Prizren 13 deri në 21 gradë Celsius. Të nderuar televizikues, kemi mbritur në fund të edicionit informativ. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Ne do takohemi së bashku në edicionit të tjera. Deri atëherë, kalofshit mirë dhe mirutakofshin.